Policia Mirditës ka gjubitur me 5 milion lek të reja krye plakun e fshatit Rajazez Kolnikoli si organizator i protesës së zhvilluar të shtunën ku blokua për disa minuta rruga kombit në dalje të rubikut. Masa administrative për Nikoli në vendos për shkelje të regullave anti-Covid pas i referuar aktit normativ të qeveris janë të ndaluara grumbullimet. Me 16 janar, disa banor protestuan për dëmtimi e rrugës që lill tre fshatra në Mirdit nga punimet që janë bërë për ndërtimin e ujësillësit, një dit pas protestës, të, të prej protestuas vë vënë në hëtim për grumbullim të palitëshëm, pengim të qakullimit të mjetëve të transportit dhe nuk ju bindë në urdhërit të policisë për të u shpëndar, ndërko pas protestës mësot se ka njësë ndërhyrja në rrugën e dëmtuar për të akthyrë në gjendjën e me parshme.